Η υπόθεση των επισυνδέσεων βρίσκεται στα χέρια της δικαιοσύνης. Κρυεμινίστρι Γκρεκ Κυριάκος Μητσοτάκης ka paralajmëruar sërish qeverinë e re të Maqedonisë së Veriut rreth përdorimit të emrit kushtetues të atij shteti. Në një intervistë për televizionin publik RT, Mitsotakis tha se mospërmbajtja e zotimeve nga Shkupi do të prish marrëdhëniet me Athinën dhe Brukselin. Dua t'i dërgoj një mesazh paralajmërues qeverisë së re, të respektojë dispozitën qendrore të marrëveshjes së Prespës, të përdorë emrin Maqedonia e Veriut, përndryshe do të krijojnë probleme, jo vetëm me marrëdhëniet midis Greqisë dhe Maqedonisë, por edhe me Europën. Tha ai duke kujtuar deklaratat e Ursula von der Leyen dhe Charles Michel. Por ngjarjet në Maqedoninë e Veriut po shkaktojnë gjithashtu mosmarrveshje të brendshme në Greqi. Kreu i opozitës së majtë Stefanos Kaselakis i Sirizas i ka vënë dukje Mitsotakis se në atë kohë kur ai ishte lider i opozitës e kishte kritikuar marrveshjen në vitin 2018 duke votuar kundër saj në parlament. Mospërdorimi i emrit kushtetues nga presidentja dhe kryeministri i ri në Maqedoninë e Veriut ka sjellë jo vetëm reagimin e Greqisë, por edhe të Bullgarisë, e cila në vitin 2022 vendosi veto ndaj Shkupit në përparimin e negociatave, çka në atë kohë u bë pengesa dhe për moshapjen e bisedimeve të antarësimit të vendit tonë me BE-n.